A kupton? Më vari kar se ai nuk ka. Jo, nuk e shaj dot se më kanë denoncu në polici, vlla. Nuk e shaj dot se më na kanë denoncu në polici me rob shpije. Allalli o boft zoti se që keni dhe kardera, buni dhe denoncime. Të fala Aron, të fala ti që rrafe ty. Nuk e di se ke rrafe, po. Të fala boja ti bishës që ke rraf. Keq më erdhi me rob shpije. Keq më erdhi. Keq më erdhi, po. O vlla, vajti 2K live-i, i shivi rob, avash avash vite 3K live-i, për kokë plakës. O çuna, vetëm like, vetëm like, vetëm like. Vetëm like. Uj, shi që thonë këta. O lale, shive më si jam unë, të më vish mu tek e tek, unë ta... As lodhe mo vlla. O shoku, vish ti mu po shpis, vish ti mu te lagja. Të pres, të pres si kecër, të pres si kec, si kec. A kupto, të bëj si kec. Po, se kë keni rraf, atë s'po e mori vesh tashi. Duhet ta kuptojmë i çik vlla. Duhet ta kuptojmë i çik se për zotin më kanë thërrit mu dije për atë. Më kanë thërrit mu dije për atë gjujtjen atit. Kam net në komisariat, kanë ardhë kanë nxjerrë të shpisë. Kupton? Me lek. Sa ata kujtonin sikur unë e kisha bë unë. Po sa e tregova kurrizin më lele. Ta tregoj prape. Qinere, dhe që që do rri do të zhvishem për ju unë. O vlla, ja u hoqa kapelen komplet, para, mrapa, majtas, djathtas, kam nejt 24 orë në komisariat, o migo, më kanë majt arrestum, sikur unë isha dhunusi në atë video. Aron, në ku jem Aron? Po gjallë jam, gjallë. Gjallë jam. Super gjallë jam. Po, po, ma kanë thy kurrizin, lale. E vërtet. Ma kanë thy kurrizin keq fare. Biles, në ato, mom, në ato momente që ishin tu më thy kurrizin, po më kapnin edhe bolet. Ishin tu m'i kap bolet, po i thash o vlla, mos m'i kap aq fort bolet.